Një plagosje me armë zjarri ka ndodhur mes ditën e sotme në shkallët e godinës së prefekturës, saktësisht për parahyrjes në zyrat e Aloiznit Durrës. Ngjarja ndodhi pas një debati nisur mes dy personave, duke agravuar deri në përdorimin e armës së zjarrit në hyrje të zyrave të Aloiznit. Menjëherë në vend ngjarje kanë mbritur forcat të policisë së shtetit, duke vijuar me veprimet e parahetimore që lidhen me këtë ngjarje. Lidhur me këtë ngjarje të ndodhur përpara zyrave të Aloiznit Durrës, kreu i këtij institucioni Flamur Gjuzi në një dalje të tij përpara mediave ka saktësuar se kjo ngjarje ka ndodhur jashtë zyrave të Aloiznit dhe nuk ka asnjë lidhje me punonjësit e këtij institucioni. Kjo ngjarje, siç do ta vërtetojë edhe më vonë dhe policia e shtetit, e cila po merret me zbardhjen e ngjarjes, pasi është organi kompetent që merret me këtë punë, ka ndodhur jashtë ambjenteve tona, nuk ka lidhje fare me punën e institucionit tonë, me asnjë punojës të institucionit tonë, por thjesht me sa kemi DNI dhe me sa kemi bashkëpunuar edhe me policinë e shtetit, është një gjë që ka ndodhur midis dy qytetarëve që nuk ka lidhje fare me institucionin Aloiznit. Aloizmi Durrës siguron qytetarët që puna vazhdon. Puna vazhdon si zakonisht. I gjithë institucioni është në punë dhe është në pritje qytetare, siç e keni parë dhe vetë, ose siç do ta shikoni dhe vetë që puna vazhdon qetësisht dhe pa asnjë problem. Mësohet se pas hetimeve të para të policisë së shtetit, shumë shpejt do të sqarojnë në detaje edhe rrethanat e kësaj ngjarje të ndodhur përpara zyrave të shtetit.